shkruan Romeo Kara. Përveç të huajve dashakeqës karshit çdo vlerë tonën, tashmë është palosur pa fre, pa turpe, pa cip, edhe elementi antishqiptar i brendshëm, i cili prej 30 vitesh po vjedh, rënon e tjetërson çdo pasuri materiale shpirtërore të këtij vendi. Historia e vjedhjes së pashembull të këtyre 30 viteve mund të qëndrojë gjatë përballë çdo akti patriotik, heroik dhe burrëror, prandaj po inkurajohet përballtja e çdo heroi dhe akti heroik. Hero është pikërisht ai person që sakrifikon veten, familjen dhe pronën për adheun, popullin dhe të mirën, duke u përballur edhe fatalisht me të keqen. Sot televizione dhe gazeta të panumërta ovaten të na shesin si hero ish komunistin Sali, i cili në vend që sakrifikon veten për vendin, dogji rënoi e vodhi vendin për veten. Ky hero, së bashku me të ngjashmit e tij Meta me shok, ndihen të paburr kur përballen me veprën e kryepatriotit Avni Rustemi, këta pasardhës shpirtëror të tradhtarit e Sat Pasha, që vrau pabesisht kryembrojtësin e shkodrës Hasan Riza Pasha dhe ja dorëzoi qytetin Malazezve, nuk ngurojnë të dorëzojnë territor, sovranitet dhe favore ekonomike. Ua kërkon interesi dhe pushteti i tyre. Të kompleksuar nga Avni Rustemi, ata nxitimthi, miranisht dhe zhulcërisht, u munduan të hedhin balt pikërisht tek tipari patriotik i tij. E quajtën patrioti i paraz me të vetmin argument se ai pas ka kërkuar para për të realizuar vrasjen e një tradhtari. Ku ka më idiotësi dhe liksi bashk, se sa të etiketosh vetëm prej këtij argumenti si patriot të paraz Avnion. Pse nuk thon për çfarë u përdorën ato para dhe a ka jetuar Avniu me para të fituara nga ndonjë vrasje? Pse pikërisht u morën me Avniu në këto momente? Përgjigja është vetëm një dhe e qartë, sepse në kushtet e uzurpimit total të politikës, pushtetit ekonomik dhe procesit të zgjedhjeve, duke i mohuar çdo mundësi këtij populli për të vendosur mbi fatet e tij. Shembulli i Avni Rustemit është i vetmi që po lakohet për herë më shpesh si zgjidhja e vetme, si thirrje e brendshme patriotike dhe si shkëndij për revolucion. Ata e kanë tmerrsisht frikë të precedent që u qëndron mbi kokë dhe që ju kujton atyre fundin e merituar. Ata e dinë mirë se do ta paguajnë shumë shtrenjtë grabitjen e 30 viteve, prandaj rrekin të baltosin pikërisht shembullin, precedentin, heroin. Ata nuk mund as ta plurosin dhe jo më ta baltosin Avniun. Avniu që 13 vjeç u bashkua qetës së Çerqistopullit, 15 vjeç tentoi të vrasë Turgut Pasha, la studimet për të luftuar shovinistët grek, krijoi lidhjen rinore shqiptare në Kalabri, drejtoi dy shoqatat Bashkimi dhe Adheu, si dhe ju bashkua kraut patriotiko-revolucionar të politikës shqiptare. Vrasja historike që ai i bëri Esat Pashës u vlerësua jo vetëm në Shqipëri, por në për të gjithë Europën si një akt historik patriotizmi dhe vedie kombëtare. Prandaj minjt shërbëtor të kësaj politike as qetësonojnë dot Avniun, as fitojnë ndonjë vlerë në përballje me të, dhe as na heqin nga mendja se zgjidhja e vetme është ecim në rrugën e Avniut. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.